E tani mi që është koha që në përmjet reportajit mbres të njeni me një veteran të arsimit. Me një vajzë e cila arriti të bëjë mësuese fal, vullnetit edhe dëshirës madhe të prindërve saj për të shkolluar një femër në kohën kur atëherë ishte diçka tabu nëse mund të themi kështu. Po ashtu në këtë reportaj juve do të mund të njeni edhe me historinë apo rrëfimin e saj rreth asaj se si fshehurazi zonja i Faketës Tavileci Nigja, një veterane e arsimit, ishte takuar me të fejuarin e saj në qarshin e Gjakovës. Këto e disa mbresat të tjera ju sjell reportajin mbres, një reportaj që po sjell shumë ndjenja dhe shumë dashuri të njerëzve që kanë jetuar në kohra të ndryshme. Në këto fotografi të realizuar para afro 4 decenjeve shohim dhënës, e në mesin e tyre edhe një mësuese fillestare që trasoi rrugën e arsimit për më shumë se 4 dekada. Dhe nga këta fëmijë që shihen këtu, shumësisht kanë marrë kri dhe janë bërë emra të njohur. Për ta, më gjatë do të na flasi ajo që u hapi rrugën e diturisë, zonja i Faketës Tavileci Nigja. Dërsa, kur filluam reportajin për këtë veterane të arsimit, kushti i saj i vetëm ishte që të fillohet nga rënjët, atje ku u lindë zonja i Fakete, vëlezrit dhe motrat e saj, në Gjakovë. Ajo që më la përshtypje mua ishte se këtë familje dhjetantarëshe, si thot populli, e mbante vetëm një njeri, babai i zonjës i Fakete. Por përshtypja ime më e thellë ishte se në ato kushte jo të mira i shkolloi të gjithë fëmijët. Zonja i Fakete, për të cilën e kemi fjalën, u bë mësuese dhe mbolli falën e diturisë, ndërsa edhe të tjerët vazhduan rrugën e arsimit. Kështu, tre vëllezërit e saj u bën doktor shkence, ndërsa tri motrat e saja u bën njëra arsimtare, tjetra ekonomiste dhe tjetra matematiciente. Emka në linu për pleçnije. Të fala ju bënë, miru papshim. Pleçnije për kapë, eksperiencë ma shumë. E, qatër që. Rënija së në kërkarë. Kushtet që pi përmendi kanë qenë shumë të fështira, vetëm baba ka punu, na kemi jetu 10 vetë gjyshja, 7 fëmijë dhe baba e nona. Mirë po me kushtet atëhershme, na i plotësun, na të mdhajat e marrum shkollën e mesme këtu, kushtet këta tjerë shkun ma largë. Një tre vlaznit i kom profesorat shkencës, e sati Masari frëngjishten, e sati drejtësi, Musaja ndërtimtarin. Motra madhe me matur edhe unë. Safeti është ekonomiste, diplomune, punën e në Prishtin, edhe një bashkë matematiciente, vitin e dytë. Të gjithë jemi të arsimum, të gjithë kemi punu në arsim. Ajo ka qenë e mirë së ardhën për ne, për rinin tonë, së u dalëshim na prej shoqeve që ishin në shkollë, u dalëshim prej shoqeve që punëshim edhe aty në analfabeteve. Mirë po, për krahje edhe mirë kuptim kemi pas prej të gjithve mandej, e panë që shkolla nuk për që i kanë rrugë të mrapsht, bëqë në rrugë drej, edhe që ata mirë jemi, edhe ju falenderohëm të dy prindve që kemi më rrinë deri këto, sidomos në vajza. Nana gjithmonë ka qenë ma arsim s'ka pas, shkollë s'ka pas, po ka qenë ma e dhanën për mësim. Qëhi shkoni në shkollë, mësëni mirë, bëhi zojat e vetit, më zbërni su kërë na më mundiku prej burrit për para që të ishin po, prej jetës bashkëshortore, edhe kështu, rastin e motrës, në vitet 50-51, u feju edhe ndanë për shkollës, ma të e për fare fisi që ndikoj, sësa baba edhe nona. Mirë po ishën rëthanat asisoji, sa që u prekëm të gjithë. Motra që ma tepër, mirë po u feju, u pajtu edhe ajo ma atë ko që nuk duhet më shku e feju me në shkollë. Oshtë i dhënu shumë, oshtë jemi i dhënu dhe na jemi pëndu që ishë më nalë pëse që janë vajzë,
sa që nuk u pajtoke në fillim, mirë po me kalimin e kohës, edhe ajo u pajtu edhe s'kishim shka. Mandem, mas jo martu edhe shoku e qaj në përkurse analfabetike që o thërshin atjere, në përkurse me i kry ato dy vjetë që i patën me të maturës. Për para kanë qenë kushtet, sidomos për vajza, më shkullu shumë të vështira. Jo për ne, po për të gjithë. E vështirë, mirë për ja kemi më rrinë, njoni mas tjetrit kemi qenë, edhe veshjet që i kemi pas e ka blej madhi ose e madhja, e kemi vesh më rranë, deri kur është hudhë krejta jo. Edhe librat i kemi rrujtë, jo si tashti, i kemi rrujtë, shka o përdor, shka s'o përdor, atëhere e kemi lonë, po kanë qenë kushtet minimale, jo si tashti. Sa atëhere s'kemi qenë as me internet, as me kompjuter, as kurgjo, veç prej vetë vetës që thojnë këta qysh në ka dhonë Zoti, Perëndia. Imi shku një javë ditë me një partesha dhe s'kemi bo fjalë. Prindrit e mi nuk kanë pas shkollë, mirë po kanë thyt tabujen me ne. Jemi krenar që jemi gjakovar, jemi krenar që jemi shkullu në atë ko, edhe jemi krenar bare, dy vlaznit e mi që kanë vdek ju në ardhën Gjakov. Për mëshiren edhe dëshiren që i kemi pas për Gjakov. Mirë po fati jonë të ashti që o bo shkullimi edhe une që o martova jemi shku në Prishtinë edhe prej Prishtinës për lajmërohëm të ashti. Em ka madhë mali për para ma tepër, se kom pas gjeneratën teme, kanë qenë njerëzit ma të njoftun, njerëzit ma të fokusum, ma të ashti nuk për një fas një të rallët se gjenerata re, edhe në Gjakov kanë emrinjë të ashti, edhe për fshatrave kanë emrinjë edhe për i vendeve tjera, po apet për një avë dikon. Kur ishim në Gjakov, ajo insistoi që të vizitoj ndërtesën ku ajo ka mbaruar shkollën normale. Ja bëm qefin. Në shkollën Hajdardushi, teksa në rëfente mbresat e saj, u afruan edhe disa nxënës të kësaj shkolle, të cilët me shumë kureshtje dëgjonin rëfimet e zonjës Ifaketa. Këtu e kom marrë maturën, edhe këtu jam në komp të mija, dhe më thonë, këm fillu me punu, edhe mu kry dëtyrat e mija profesionale. Atëhere ka qenë shkolla normale Hajdardushi. Masim rrim na mu shkullu vajza e djemë prej një babe që ka punu, atëhere më rrinë edhe tjerë. Prej këtu hit kom shku në Prizren. Prizren kanë qenë kushtet ma ndryshe, sësa këtu. Këtu ka qenë fanatizmi ma tepër. Kër jëm shku në Prizren, kanë ndru rëthana tjera. Atje ka pas tyrqe, ka pas sërbisht edhe ka pas shqip. Mu e më kara me i marrë në zansat prej gjuhës turke me kalu në gjuhën shqipe. Sa që edhe unë se disha gjuhën turke, po e këm pas një parë si me thonë kuriri të një hershën që o konë, si për këthys. Bare shpesh kur dhe ishim me dalë me shëtita, kur fillën e mësimi, nuk e disha orën në sa mi o thonë 7 gjysë për shemën, e thirësha ata sa thojnë 7 gjysë, bare së da adit e majën manë se që zde. Se që zde 7 gjysë me dalë në zansat për me shku. E në kohën 64-65, kur jemi shku për Prizrenit e në Prishtinë, fati më ra me shku me punu në shkollën Zënë Lajdini në periferit Prishtinës. Mirë po fëmit edhe prind ishin analfabeta. Nuk dishin me që fëmit në shkollë qysh, mësë me që qysh. O deshke me dalën teren, mi registru fëmit. Mirë po nanat nuk dishin. Të ishim në shtator me ardhe në shkollë, mu paracitën në shkollë në shtator. Kur është shtatori?
kur t'hinë të rëshit. E kështu që zakonisht të rëshit bëhen në mujin shtator, edhe e patem lidhë që ashtu që kur t'hinë të rëshit, më ardhë fëmijët në shkollë. Në vitet 1992 e dini edhe ju i kini ndigju se ju jeni matri, kur vike plan programi prej Serbisë me punu me plan program të serbe. Ne nuk i pranajshim, edhe atëherë u dha kushti, kush i ka 50 me 30 mumet, edhe pse kishim vite ma tepër, 50 me 30 muin me dalin pension, edhe u detyrum na me lëshu vendin e punës për shkak të kushteve jo të mira. Ka ardhron, më ka ardhë keq, më ka ardhron prej fëmive, se edhe na u rritëshim me fëmi, se prej klasës parë dhe në të katërt e në mërshim. Mande prapu këtheshim prapë në klasën e parë, do me thonë gradualisht i përcelëshim fëmit, u bëshim si nanat e dyta me ta. U rritëshim me ta, dë vërtet, ata u rritëshim, na u plakëshim po, barazi me ta. Këm pas edhe në zansat mirë, si gjithë kush që ka të mirë e të këqe, ata mahen e në mantë ma tepër, bare janë inxiniera, profesora, arsimtar, shka në rrimet të ndryshme, mirë po bare nja që e kam, saher të më shef nalët, neja, e këthen kryt nuk e më njef kush jam, me gjithë që na nifën, e në zansi nuk nifën, se ta shi ka ndryshime. Mirë po kemi qenë të knaqëm, me brumin që i kemi pas, me brumin që i kemi punu, kemi qenë të knaqën për rëthonat tona që i kemi pasë. Dhërata ma mirë, suksesi tëne, kur t'i sheshim ata mirë, na u knaqëshim. Edhe pakës, kom qenë pakës, ma rigoroze në Gjakovarët, jemi pakës që jemi ma të mashqarë, i kom pas notat ma të shtrejta, të më thonë, mirë po kur dilshin në klasën e pensë, meshin me qato nota. E jo ata që jepshin pensët dhe kur dilshin në pensën, bishin poshtë. Kjo me të ke gjithmonë. Zakonisht e kom pas prej të parës dhe në të katërten, mas e u këtheshim prapë. Por në fjallën e vetë, ajo përmendi edhe argëtimin, thuaj se të vetëm atër, shëtitorën e qytetit, e cila zhvillohej në këtë rrugë që ka ndryshuar krejtësisht. Këtu ka qenë parku i qytetit, jonë këtë mënyrë, ka qenë ma primitiv, i kanë rrujt pëmët, i kanë rrujt lullet, kalshia tje ka qenë shëtitore, mirë pa e shëtitore ka qenë vetëm për mashkuj dhe për djemëtri. Femnat, valë, në ja që është dalë, se s'kanë guzu për prindve, koha ka qenë asisojë. E ato të pakta që kanë dalë? Ato të pakta të ndalë, jam me të fejumin, jam me të martunin, po nisën me mu aktivizu që atjere pakës me hinjen në formë, kjo vizita, parku, shëtitja me disa veta që ishin shkullu, se ato të pashkollët më nuk dilëshin. Sigur që janë paragjikuar ato që kanë dalë? Po, ato që, e tashti ato që ishin e të mshilën në shpi, dilëshin e këqërshin që kjo sa mirë për dele për shëtit e unë nuk me i medalj, po falë edhe ato për prindve, ka i prind ka leju, ka i prind s'ka leju, dhe kështu që që të që, ka qenë prej qendrës që të pishpision që thash, e dejën kry, jën këthyj. Kanë shëtita në jeknej edhe jën shpënda se cili për veti. A vajzat, nëzansat nuk kanë mujtë medalj. A këtu ka qenë parku ma i thjesht atjere, shumë ma i thjesht. Që ka qenë vetëm për shqiptar? Vetëm për shqiptar, se sërbë s'ka pas. Një rrugë sërbe që i kemi pas, ata sërbët kanë ditë shqip krejtë. Nuk kemi pas konflikte me të heqë, vetëm në Gjakovë nuk është folë gjumë a sërbe. Se qaq pak ka pas sërbë që nuk kanë ndiku me ju mësu gjuhën. Ata kanë ditë gjuhën shqipe. Edhe nuk kemi marrë na medalje me shëtit me ta që mi mësu gjuhën e me shku. Bicikletat e ndekeni? Bicikletat e ndën edhe atjera dhe të ashtë. Bare une për të regoj në 52, 51, 50 për matë, shpinë që i kemi pas kanë, e banimin që thash unatjet e jakat ku jemi kon, e kemi pas
lopën ka. Vishim une me vllain tim, mërshim ushqimin prej këtuhit, e në karrocë të vogël, e qëshim deri atje, që s'ka pas më shka mi bajt. Me karrocë të vogël e bajshim, shkojshim, e aj ma i madh, edhe natyrisht ka pas, si ne, e këshyrshin vajzat veke, mërë t'i deqë atje, mas e marrune. E ka herë mërësha, ka herë u kapshim, jo mërë t'i, jo mërë mune, e qëto, edhe e sati që ka qeni ndjeri, të dhe të ndjerë, a i theke, edhe lopa duhet më dalë më shëtit për rakë në i parë. Dhe qaste të saj intime, por ato të vendi i saj i pari punës, ku edhe takoj Hilmin Igjën, bashkëshortin e saj. Dilema ime ishte se si ta përfundoj këtë reportazh dhe erdha në përfundim se më mirë do ta përkufizoj krye personazhi i tij, Ifaketes Tavileci Nixha, me këtë rrëfim për dashurinë dhe familjen. Atëherë, kjo objekt o thirë në Predak. Unë e kom punu për bankave të shkollës, me njëheri ke madhe në Predak me punu, se më saktun si mësuse në Rrugov, mirë për ishte fanatizmi atëherë që nuk lejoshin femnat më shku në përkatume, edhe pata rasin erdha në Predak. Në Predak kom punu si në punëse, faktoriste, i kom bo fakturat, e teshave që o shqipshin. Pa atëhere në Predaku ka qenë shumë ima, ka pas punëtor shumë, edhe kom punu mu bashkë këto që bare, ko kanë met pa dritare këto dhomat ko kom punu, ato i kom pas shefat që kanë qenë, ma të mdhaj, si qifti babes jam print, si thonë, edhe me mësumë. Bare kur kom marrë me shkru mas pari, nuk disha me shkru pi bankave të shkollës, e në ma qenë të shtipit atëhere, e më thejtë e shefit, për ta marrë mushtrinë e për t'i bina që të t'i gjejim gërmat, shkrojnja, prej që zisha, ma ndejo mësova, i shkrojnja krejt. E kështu që prej këtuhit, erdhen me më feju, që atë e ardhë shoku me më pa, bare ka qenë Fadil Ruka, sekretari i në Predaku, e kishtë pas shokun tim. Edhe aje e ka propozu për mund. Ata shtë ja i nuk u lejmru më ardhë që përvjen për më shemu, me që ardhë me më pas si figur. E aje kishë pas ditë që kjo sekretari, kur ka shku kjo, për më thëtë thasha të dokë qaj, qaj djallë. Mirë për nuk e disha, thashë pëse strëgove për para me ditë, mi vrejtë ma mirë, thashë përse dita kush ështaj, edhe mas disa dite u fejova, edhe mandej në vike pi Prizrenit, u takoshim, ko mas kohë. Fështirë ka qenë mjaftë, shpesh ka qenë rallë, njëherën mujtë ose njëherën dë mujtë. Fështirë ka qenë mjaftë mu taku, bare për printë e për kohën që i kemi pas, u deshke me thonë për shkajtë një shoqe, me nejtë e me dalë me ta. Kur të bëke ora prej 5 dhe në 7 që ishë, kur të bëke ora 7 dhe që na përshkojë në shpi, që ishë përshkojë në shpi, koha ma mirë që ta shi, sa i ishë Gjakovar, po i Prizrenit, atje ka qenë liberalizimi tjetër. E na kemi pas që asisoje që në ora 7, se s'kishë qef, as nona, as baba, me najtë ma vonë. Ma atje për kemi dalë korëzë që thëshmë, se s'ka pas atjere kafeteri së kur tashti. Korëzë kemi shëti, 2-3 herë, 5 herë, 10 herë, kemi bo më habet. E më ka përcjelë se fatje, ku më pas edhe shpinafër së kur këtë që këtë, mi heri jë mënda, a i ka shku në punë të vetë, unë në teme, tanërve dishtë në punë këto. U martova, dy djemë i kemi, djemë të kanë gratë, i kemi tri vajza me të madhin, tri vajza me të vogrin, dhe më thonë, 6 mesa i kam,
prej atjehit kemi shku në Prishtinë, jemi krejt grumbëll, djali i madhi edhe i dyti, i kanë pas kushtet tjera, me gjithë që nështë që to kushtet e sodit jo, po jemi mundu mi obo, edhe kanë kry, jemi të knaqër, plus i kom 6 mesa, se cilin matë mirë se tjetërin, njonin e kom studentën vitin e 2, djali tjetër e kom maturante, matë voglin e kom në klasin e 5, e kështu që edhe na përplakem me ta.